Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën gjuhës shqipe do të punojmë temën Gjeli dhe Dhelpra. Përkatësisht në faqen 192 të librit tuaj. Po të shikojmë me kujdes figurën, do të shohim se kemi të bëjmë me dy kafshë, me gjelin, i cili ndodhet sipër pemës dhe me dhelprën që ndodhet poshtë pemës. Le të lexojmë pjesën për të kuptuar më mirë se çfarë ndodh me dy kafshët. Një gjel që mbaj nga të gjithë si shumë i zgjuar, por ruante kotecin e pulave, hipur mbi degën e një peme. Aty pran kaloi një dhelpër me një pamje të pafajshme dhe i tha: "E more vesh që sot e tutje ne kafshët do të jemi në paqe me njëri tjetrin. Ju gjelat do të jeni të lirë të shkoni ku të doni. Ne dhelprat do të jemi si motra për ju." Zbrit poshtë të përqafoj: "Po shpejt, se nuk kam kohë, duhet të shkoj të shpërndaj lajmin e mirë kudo." "Mik e dashur," u përgjigj gjithë seriozitet gjeli, "jam vërtet i mallë ngjyrë nga lajmi që më dhe, dhe ta di shumë prënder. Madje që ceremonia e paqes të bëhet më madhështore, dua që të bashkohet në përqafimin ton edhe ai qeni gjaut. Ai po vjen drejt nesh me një deng ulliri në gojë. Sa të mbërri ai, po zbres dhe edhe unë, dhe kështu paqja mes nesh do të jetë e plot." "Përshëndetje edhe nga unë," tha Dinakja duke u larguar. "E kam pak me nxitim, se kam rrugë të gjatë për të bërë. Gjithsesi, ndoshta kaloj nesër në mëngjes," dhe u zhduk sa hapë mbyllësyt në përfush. Në këtë rast kemi të bëjmë me një fabul, pasi personazhet si shtam dhe nga ora e kaluar i janë kafsh, pra gjeli dhe dhelpra, të cilët sillen dhe veprojnë si njerëzit. Pasi kemi mbaruar së lexuar i fabulën, do të punojmë rubrikën përgjigju pyetjeve. Janë tre pyetje të cilave ne do t'ju përgjigjemi. A të pëlqeu fabula? Pse? Po, fabula më pëlqeu sepse gjeli u treguaj i mençur dhe nuk ra në grackën e dhelprës. Pyetja dytë: çfarë të bëri për të qeshur në këtë fabul? Pse? Më bëri për të qeshur përgjigja e gjelit kur i tha që drejt tyre po afroi qeni i gjaut me degën e ullirit në gojë. Le të rikujtojmë të rast se dega e ullirit simbolizon paqen. Pyetja e tretë: çfarë mësove nga kjo fabul? Asnjëherë nuk duhet të mashtrohemi nga fjalët e bukura. Pasi kemi mbaruar ushtrimin 1 dhe ju jemi përgjigjur të treja pyetjeve, do të punoni në tekst plotëso dhe shkruaj, duke plotësuar vendet bosh të tekstit. Në fund, do të nxjerrni dhe mësimin e fabulës, pra cili është mesazhi i pjesës. Për detyrë shtëpie, do të keni lexoni fabulën me intonacion dhe shkruaj përmbajtjen e fabulës me 5 fjali. Punë të mbarë.